Një skem të mirë fill kriminale kishte ngritur efektivi i policisë Redion Bello, i cili, në vend që të punonte për zbatimin e ligjit, ishte kthyer në trafikan droge. Bello, i cili prej kohë shërbente brenda rallëve të uniformave blu, kishte marrë një lokal me qira në Sarandë, të cilën e kishte shndruar në një bazë për shpërndarjen e lëndëve narkotike. Në pranga ka rënë edhe shoku i tij, Sejdi Vocka, pasi sipas Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore në bashkëpunim me njëra tjetrën, ishin të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Sipas autoriteteve, nga kontrollet u gjetën edhe 100 doza kanabisi, një pistolet pa leje, si dhe u sekuestruan shumë aparash dhe një automjet, të dyshuar si të përfituar nga aktiviteti i shitjes së lëndëve narkotike. Zëvendësministri i Brendshëm tha se do të vijojnë aksionin për pastrimin e policisë nga personat e inkriminuar. Arrestimi dhe vendosjes përpara përgjegjësisë penale të një oficeri të policisë së shtetit i dyshuar për veprimtarinë e palishme të shpërndarjes së lëndëve narkotike, krahas operacionit të pak ditëve më parë në Durrës, janë vetëm 2 për 14 rasteve të palishmërisë dhe njollës së turpit të evidentuara në 3 javët e fundit, ka një proces vetpastrimi i radhëve të policisë së shtetit, i cili ka hyrë në një fazë të re, pak thim pas. Punonjës të nivelit të parë drejtues dhe zbatues, të dyshuar për shpërdorim detyre, korrupsion, vepra penale në fushën narkotikëve, veprime arbitrare apo dhe çdo veprim tjetër i palishëm, do të vijojnë të përballen pa dallim dhe pa kompromis me ashpërsinë e ligjit dhe vendosmërinë e qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Brendshme për të rritur në një tjetër nivel sundimin e shtetit të së drejtës dhe besimit të qytetarëve tek policia e shtetit. Deri më tani në procesin e vetpastrimit të policisë, siç edhe i quan ministri i Brendshëm, operacionet kundër efektivëve të inkriminuar kanë rënë ato të gradave të ulta dhe deri më tani nuk është prekur asnjë drejtor apo shef komisariati. Sipas shifrave të AMP-s, gjatë vitit 2023 janë arrestuar 35 efektiv, janë pezulluar nga detyra 23 të tjerë, ndërsa janë referuar në prokurori edhe 112 punonjës.